O que é que no ar nem era, não se canta os... O que é que no ar não se canta os Bernard Chichi na seringa, emociona! Normal ishtë Bjorkin do dhe fillim, sepse ke emocione. Por më ka rastisur që edhe të bëj një shkputje të vogël, sepse s'po e mbaja dot. I ka ndodhur? Më ka ndodhur.